sy, që veshja ime këtu në të shtëpi është që ne të dy jemi në të njëjtin nominim që hyn pa dashje, se është ndryshe kur del. Dhe ti s'kishe pse të fusje fare në këtë Çon si ka kjo, Mario? Iku, jam. Ose jo. Vetëm po të shoh vetëm njërin sy, du të dy. Të dy kam. Po e ke të mbyll. E ju, ka pjerë syrin. Ha. Tjetër? Asgjë, të di që më ke mërzit. Përse? Sepse edhe për punën e Mateos i kishe thënë shko jashtë dhe shife, jo. Ke shku jashtë dhe ke thënë shko shife me kë po rrin Selini. Po pra. O miri, jo pra. Po zemër, po si se kupton më pse. Po. Se kuptoj me jam e trashë edhe unë. Po, Duke ndejë me ty më duket A mund të kam fillu trashë edhe unë. Trashë. A mund të ta shpjegoj? Po. Si ja them? Sepse hyn në momentin e bës, se ikën nga aja, hyn te Mateo. Dhe thash, Po çfarë lidhje ka me kë rri unë? Pse në atë moment që po rria unë? Sepse nëse është Mateo aty, keni mundësinë të them dhe një që të bëni konfliktin, pra atë është në konflikt. Se më çmene dhe konflikti me Mateo është kur je ti. Se ma propozon, po them. Okej, Varja. Nëse do kem pyetje tjera do t'i bëj. Po s'ka lidhje fare se çfarë marrëdhënie ke ti me atë person. Atë e gjykon ti dhe e zgjedh vetëm ti. S'kam lidhje.